Mendova se do kisha emocione tani që do flisnim, se është ora 1 e natës, po çuditërisht përgjësia që vjen me pozicionin krijon gjithmonë emocione. Në të njëjtën kohë dua t'ju rikujtoj edhe një shprehje që e marr gjithmonë me vete. Trupi shëndosh, mendja e shëndosh në trup të shëndosh.